COVID-19 është kudo dhe mund të prek cilin do, padallim moshe apo gjinie. Në këtë betejë të përbashkës shëndetësore, secili duhet të dijë të bëjë detyrën e tij. Sigal Unika ofron sigurimin shëndetësor privat anti-Covid. Në rast se murreni nga ky virus në rrezik për jetën, ne u gjendemi pranë. I pari dhe i vetmi sigurim shëndeti privat anti-Covid në Shqipëri ju mundson 24 orë këshillim online me mjekët më të mirë nga telefoni juaj. 3000 lekë në ditë shpërblim në rast se shtrohesh në spital për COVID-19 për një periudhë deri në 20 ditë. 2000 lekë në ditë shpërblim nëse kurohesh në shtëpi për COVID-19 deri në rezultatin e tamponit të dytë negativ për maksimumin 20 ditë. 20.000 lekë shpenzime për ilaçet e nevojshme për kurimin nga virusi COVID-19 të rekomanduara nga mjeku. Sigurimi anti-Covid përfshin edhe 1 milion lekë të reja në rast humbje e jete nga COVID-19. Ky siguri mund të blihet në zyrat e Sigal Unika në të gjithë Shqipërinë, Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut, si edhe online në www.sigal.com.al. Ne jemi me ju dhe do bëjmë gjithçka për të përballuar së bashku këtë betejë për jetën. Nëse dëshironi të siguroheni, ka vetëm një emër: Sigal Unika Group Austria.